Ja sam Jusuf Osmani, doktorirao sam 86. godine kod profesora Žontara na smer arhivistike na temu arhivska građa o agrarnoj reformi i kolonizaciju 1918. ili 1941. godine. Ova tema, ova doktorska disertacija i ova arhivistika za mene mnogo je značilo. Mene je otvorio put i pomoglo na istraživanje i pristup dokumenata. I zahvaljujući toj metodologiju istraživanja arhivske građe, metodologiju publikovanja ove, mene je pomoglo da istražujem mnogim arhivima i objavljujem arhivsku građu. A najvažnije, stvorio sam mnoge prijatelje, drugove u Sloveniju. Čak i u Hrvatskoj imamo i po celoj Jugoslaviji, da ne kažem i po Evropi, poštene kolege arhivisti koji sam izmenio iskustva, razmenili smo literaturu i tako, još sam u kontaktu sa njima. Arhivistika je za mene jedna grana, jedna struka koju najviše i voleo sam i pomagla da ja budem taj koji sam ja danas. I have a colleague who was a graduate at your university in PhD level in archive studies, Professor Jusuf Osmani, and based on his knowledge and his graduation and his profile, we used to have a department of archive studies for 3 years in MA level, and we produced qualified students on archive which are now working in public institutions as a professionals in protecting the documents produced from these institutions, and some of them are a part of State Archive of Kosovo. Me profesor Jusuf Osmanin kemi një bashkëpunim të mirë si fakultet. Studimet e tij në arkivistikë kanë qenë jashtëzakonisht të rëndësishme për ne për të ndërtuar programet të studimit në nivelin master, që ne e kemi shfrytzuar këtë kuadër të jashtëzakonshëm për ne edhe pas pensionimit, dhe vazhdon ky ende të jep një kontribut të madh për fakultetin tonë. Padyshim që ky doktorant i Universitetit të Vlanës është një shembull i mirë, një intelektuali, një profesori i cili tërë jetën ja kushton librave, ja kushton arkivave dhe dijes, përhapjes së dijes në Kosovë.